Policia e Kosovës bëri të ditur se janë arrestuar 7 persona të përkatësive të ndryshme etnike në ndyshimin për përfshirje në krim të organizuar. Arrestimet janë kryer në qytetin e Vushtrisë që ndodhet në mesin e rrugës Prishtinë-Mitrovicë. Në mesin e të arrestuarve janë 3 shtetas të Serbisë, nga cilët 2 pjesëtarë të komunitetit serb, një aty bosnjak dhe 4 shqiptarë shtetas të Kosovës. Zëdhënësi i policisë Arbel Beka tha se të gjithë ata janë në paraburgim. Këta janë të dyshuar për krim të organizuar, disa nga të dyshuarit gjatë operacionit policor, që ishte asistuar edhe nga njësiti special intervenues, kanë tentuar që të ikin, mirë pa falë reagimet të shpejt policor të njëti të janë arrestuar. Gjatë arrestimit, policia ka konfiskuar një sasi të konsiderushme të stolive të arit, me një vlerë që nga hetuesit konsiderohet tjetë 100 mijë euro. Zëdhënësi Beka tha se nëpërmjet zyrave ndërlidhëse të Interpolit do të vazhdojë procesi për caktimin të origjinës së gjësendeve të zbuluara gjatë operacionit, i cili ka vazhduar me bastisjen në Prizren në Prishtinë, ku ndodhen shtëpitë disa prej të arrestuarve. Policia nuk ka shpalosur më shumë hollësi rreth këtij rasti, i cili sipas tyre paraqet një nga rastet e bashkëpunimit për të ndasive etnike që ende janë mjaft të theksuara në Kosovë. Arrestimet ndodhen në një periudhë të debateve të nxitura nga paralajmërimet se Ulesi mund të nënshkruajë së shpejti një marrëveshje bashkëpunimi me Ministrinë e Punëve të Brendshme të Serbisë që synon këmbimin e informacioneve në funksion të luftës kundër krimit organizuar dhe veprimtarive të tjera të paligjshme. Këto paralajmërime kanë nxitur reagime në Kosovë, ku zyrtarët e qeverisë dhe përfaqësues të partive politike kanë tërhequr vërejtjen se çfarë do marrëveshje në emër të Kosovës mund të nënshkruhet vetëm nga institucionet e saj. Zyrtarët e Ulesit kanë ndërkaq se krimi organizuar, kontrabanda, kalimet e paligjshme të kufirit, trafikimi i qenieve njerëzore janë çështje rajonale që nuk kufizon me kufitin ndonjë shteti dhe për të trajtuar me sukses dëshmi duhet të ndahen dhe të këmbehen. Në një njoftim të këtij misioni thuhet se Ulesi aktualisht ka mandat ekzekutiv që t'i ndjekë kriminalët dhe sjellë përpara drejtësisë në gjykatat e Kosovës. Këto çështje tashmë janë diskutuar me autoritetet në Shkup, Tiranë e Podgoricë dhe është arritur marrëveshje paraprake. Por përfaqësuesit e institucionit të Kosovës thonë se në mandatin e Ulesit është mbështetja dhe vëzhgimi institucioneve të vendit dhe jo zëvendësimi i tyre. Për zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.